Falënderoj shikuesmin mbrëmë mirë se takohemi në argument. Do të përqendrohemi edhe sonte të flasim për situatën në Kosovë. Pra, do të flasim për Kosovën e pas 14 shkurtit. Sa i përket proceseve zgjedhore, Kosova edhe njëherë u dëshmua se është lider në rajon për mbajtjen e zgjedhjeve të lira dhe demokratike, kurse populli i Kosovës edhe njëherë dëshmoi pjekuri demokratike dhe tregoi shembull se si mund të duket një proces zgjedhor me dinjitet dhe pa incidente. Vetëvendosja në këto zgjedhje doli fituese absolute e zgjedhjeve me rreth 48% të votave të fituara, pa votat e diasporës, sigurisht të cilat duhet të numërohen në 10 ditët në vazhdim. Dhe ajo që bie në sy është fitoria historike e vetëvendosjes me një përqindje jashtëzakonisht shumë të madhe, e cila madje kaloi dhe fitoren që e pati historike indieri doktor Ibrahim Rugova në 2001-shin. Pra, sa i përket partive të tjera, Partia Demokratike e Kosovës u radhit e dyta me 17% të votave, LDK-ja me 13%, AK-ja e Ramush Haradinajt me 7% të votave të marra, ndërsa partia Nisma nuk e kaloi pragun e nevojshëm. Për diskutuar për situatën në Kosovë pas 14 shkurtit, prioritetet e qeverisë Kurti 2, zgjedhja e presidentit, pozicionimi i tij në raport me problemet e brendshme, pozicionimi lidhur me dialogun me Serbinë, por dhe me komunat serbe apo statusin e komunave serbe në Kosovë, si dhe si do të duket skena politike mbas një dridhje politike, do të thoja, në LDK që ndodhi fill një ditë pas zgjedhjeve të 14 shkurtit, kur gjithë kryesia e LDK-s së bashku me kreun e saj, zotin Ista Mustafa, u dhanë dorëheqje pra nga postet e tyre. Për gjitha këto, sonte në studio flasin Emina Zemi, opinionist, publicist, qatë ju them gazetar, me mbroma mirë se erdhët, profesori inderuar Fati Iseni, mirë mbroma, profi, mirë se erdhët. Dhe përmes Skype-it, pas pak qastesh, sigurisht do të lidhemi dhe me analistin e njohur nga Kosova, me zotin Fadil Lebaja. Deri sa të bëjmë një kyçje përmes Skype-it, që do të lusja regjin që të bën një kyçje me zotin Lebaja, ne do të fillojmë me bisedën këtu në studio. Zoti Azemi, a u bë ndryshimi, a ndodhi referendumi më 14 shkurt, ashtu si që thuhej pra nga ana e lëvizjes vetëvendosje, dhe çka i parapriu gjithë kjo rritje madhe e vetëvendosje, sidomos dy vitet e fundit, pra pas rëzimit nga qeveria dhe formimit të koalicionit LDK, PDK dhe AK. Po, është vërtet se në zgjedhjet e fundit të 14 shkurtit në Kosovë ka ndodhur një, do të thoshim, një fenomen apo një proces mjaft i rëndësishëm, jo vetëm zgjedhor, por edhe një thyrje, do të thosha, e vazhdimësisë politike. Dhe jam i prirur ta shoh këtë që ka ndodhur në Kosovë, sepse 14 shkurti në zgjedhjet e parakoshme në Kosovë, ndoshta tani për tani ne do të flasim për efektet politike, për teknikalitetet, mirë po këto zgjedhje sigurisht në të ardhmen do të analizohen dhe do të shikohen edhe me një prizëm të analizave politike dhe strategjike, do të thonë do të ketë mësim edhe për universitetet dhe për arsye se kemi të bëjmë me një proces i cili është paka shumë sui generis, është paka shumë i veçantë në rajon, madje. Nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Do të thonë, një kohë gjatë, ne nuk kemi mësuar me pa një ndryshim kaq radikal, një përmbysje kaq radikale të skenës politike, por duke pas parasysh një establishment i fuqishëm i etabluar për 20 e sa vjetë, dhe një lëvizje politike opozitare, e kryesuar nga Albin Kurti. Pra, këto zgjedhje pra nuk janë thjesht, do të thosha unë, ndrim pushtetesh, por ashtu siç po thuhet edhe tani në për edhe që janë të prirur njerëzit
A ndryshuan politikat e Albin Kurtit, zoti Azimi, sepse edhe kur ka vepruar në të kaluarën, zoti Kurti nuk është që është votuar nga popullata, nuk është që i është dhënë besimi kaq i madh. Ka marrë ndoshta deputet, po jo me kaq eufori të madhe. Tani ka ndodhur prej zgjedhjeve të 28-torit 2019-s dhe deri më tani është një periudhë kur ka ndodhur një, do thosha unë, një rigrupim i ri i një formacioni të ri, ose jo, një rigrupim i ri politik, sepse ishte një faktor tjetër pastaj, është faktori Vjosa Osmani, sepse ne nuk do të harrojmë këtë rritje enorme të vetë vendosis, do t'ja atribojmë për hirtë vërtetës edhe levizis edhe grupacionit politik të Vjosës, Vjosa Osmanit, pra. Mirë po motori këtë ndryshimi ishte Albin Kurti, pra. E tash ka shumë zëra, ka shumë faktor. Po kështë që e Vjosa Osmani në listën në kësa radha me Zotin Kurtin, nuk do kështë që e në fitorja ka që e mamë? Jo, ka që e thejë, unë me dojë se jo, sepse po shifet tani me LDK-n. Dhe më thonë, LDK-s ju ka përgjismu aji totali i votave dhe deshtëm, aty janë dy, i faturohen kësaj dy. Është problemi i që LDK-ja pagun kosto, apo faturon kostën e një politike që ne kanë djeka jo dhe po shifet që e kanë djekë gabim, por është edhe kjo qarja e madhe që ka shkaktu Vjosa. Pra, mere si ta merësh, kjo fitore është paka shumë e përbashkët dhe nuk ka vend është edhe për në një, si temi, për autorsi 100%, sepse edhe bashkëpunimi, nuk e di, jam i thonë koalicion, po ishte një bashkëpunim perfekt mes Albinit dhe Vjosës, pra ta bënë një bashkëpunim politik dhe i piketu në 3-4 punkte ku kanë gjutë për bashkët. Pra ta si pike para, po si kartë kryesore e kishin dhe e kanë ende luftën kundër korupcionit, pra drejtsin, punësimin, edhe të tjirat pastaj. Në thonë, aty ata gjetën gjutë për bashkët dhe në politik është gjithmonë kjo më rëndësi, kur arrinë ti me i detektu pika tektonike të cilat i kërkon elektorati, njës të paknashën, sepse në mëstharën Kosovë paknasia ishte kulminante, vetëm se do duhej të kanalizohej. Unë mendoj ma dje që jam i prirur të besoj dhe të them që edhe dikush tjetër po të kishen, ta kishte kanalizu këtë paknasi, me sigurit do të triumfonte, për asy se edhe politikë, ku me ditë sa perfekte me qenë, kur bëhet 20 vjetë, ajo akomodohet. Pra ju më thoni që kësa radhe popullin Kosovë votoj për 2 emra, po jo për ideologjin që e ka vetë vendosja si ideologjin. Jo, unë mendoj, shiko, flitet shumë për ideologjin, dhe sigurisht ka hapsirë për të debatu këto. Ka, sigurisht, sepse ajo është një skem politike si vetë vendosja gati 20 vjetë. Por sigurisht që gjdo ofertë politike e ka dhe ideologjin e vetë, apo këtan, është nuk mund të jetë... Për qarë fëtoj popullin Kosovës? Jo, fundja nuk mund të jetë dhe pa ideologji, por njëzve mduket, kam përshtypjen se nuk ju ka interesu shumë qështja shumë ideologike, sa ju ka interesu ajo se qka ju mungon. Dhe më thonë, ju ka mungu e perspektiva, ju ka mungu e ajo që ne themi drejtësi, punësime, deformimet e ndryshme në funksionimin e institucioneve që fatkesisht ka pasë dhe të tila, korupcionet e kështu me sistemi asimit e shëndesie e kështu me rrë. Dhe të flasim për këto, gjithat në dëgjoj dhe vetëm mendimin e Zotit Iseni? Po, unë mendoj se Kosova është relativisht shtetë i ri. Një demokraci relativisht në një hark të shkurtër kohore, respektivisht nga vitit 2001, e këndej të quajmë kushtimisht nëse nuk e llogarisim periudën gjatë okupimit sërb. Me gjitha të edhe klasa politike, pozit, opozit, por edhe në të rësi elektorati shqiptar në Kosovë të regoj një pjekurit e jashtëzakonshme politike, të nëriti për gjithë të, dhe me thënë, për këtë dy dekadëshin e fundit, të bëj mjaft rotacionet e ndryshme, dhe me thënë, prej opcioneve pacifiste në kohë në ishë Presidenti Rugova, pastaj në kalimin e krahut të luftës, pastaj elektoratit tani mori një kahje dhe me thonë kresisht tjetër. Me gjithatë, kësaj fitore të
Albin Kurtit ose në përgjithësi të VV-s. Çfarë bëri kaq të madhe? Mendoj se ka disa elemente që mund t'i atribuon. Një është në radh të parë burgosja e shkreut të SHK-s. Që faktikisht gjeneza politike e tij ishte nga PDK-ja. Dhe PDK-ja do të thonë këtu pati atë tërmetin politik brendshëm dhe akoma nuk mund të, do të thonë, të stabilizohet tërësisht, akoma dhe me thënë i ka të organet të përkoshme, kështë me radhë që e u heqin, që i dha mundësi që të shtrëngohen më tepër, dhe me thënë, të radhë të ka pjesë e vetëvendosjes. Pas taj qarje e thellë. Po nuk është që kanë humbur shumë nga zgjedhjet e 2019-ës në PDK? Po, ato mbijetuan, në krahasim me LDK-n, dhe në të mbijetuan dukshëm më mirë. Pas të elementi tjetër, mjaftë rëndësishëm, tash është qarje e thellë në LDK, kryesisht përplasja mes zonjës Vjosa Osmani dhe kryetarit fra Mustafa, i cili i fanë në një... Ishtë kryetarit Mustafa, i cili ta quajmë thojze me një makjavelizëm politik të çuditshëm, dhe me thonë flit but dhe vepro fuqishëm, bëri që ta... Në me thonë, faktikisht të mbajnë prangat e hekurat, në me thonë, LDK-n, dhe rezultoj në këtë, në me thonë, hapin e arshëm të këti rikomponimit politik, Vjosa, Albin dhe shumë, në me thonë, figurëve të tjera, me të kaluar të pasët, në me thonë, komtare kështë me radhë, dhe vetë kjo bashkimi e bëri një jehon, dhe ajo reflektoj pa dyshim në elektorat, dhe kryesisht reflektoj të gjenerata e re. Me që ata që lindën në 99-ën, ose pak më herët që nuk e prekën luftën, me ato gjenerata, në më thonë, është vështirë të komunikohet dhe të bindet se revolucioni më i madh në Kosovë ka qenë në kohën, në më thonë, e luftës u SHK-s. Në më thonë, një farë forma i të një shikon jetën e ti, perspektiven e ti, dhe sa më shumë largohemi nga lufta, ashtë më shumë zbehet ajo, si të në fuqia, në thojës e komandantëve, fuqia e asaj epopeje të madhe shekullore dhe me thonë të UÇK-s, me që me ose pa dashje kylloj procesi globalizimit, dhe në kjo, si theme, kim vloj motori internetit dhe me thonë i tërheq të rrit, dhe fatikisht u jep kresisht një kaje tjetër, dhe ata asë që duan të ndëgjojnë për të kaluarën. Në thonë, është fatikisht një loj, unë e që një loj shkëputje, apo të këtyre dy gjeneratave, në thonë, të para dhe pas luftës. Tani, jo që nuk ka ndjekës më të moshuar VV-ja dhe Vjosa, por kryesisht kjo është gjenerata e re që e bëri këtë, nëse mund të qëjmë revolucion, por mendoj se ishte një proces pak më i gjatë. Nuk erdi, dhe me thonë, si një loj fitore e ati për atishme, për shkak se kemi procesin më të gjatë të VV-s 2005 e këndej, ose procesin e demonstratave të studenteve 96-97, në faktikisht nga 1 tetori 97 e këndej, që Albin ishte pjesë atyre protestave, nuk ishte kryesori, ishte Bujardo Golli, Mavre e këta, me gjithë atë ishte pjesë e ati grupi dhe me thonë të fuqishëm të studenteve që odhoqin atë protest masive. Pastaj çështja e burgut. Është mbetur nga ajo grup në vetëvendosje në fakt vetë Albin Kurti. Tani mbas të asaj që shohun Bujar Dugolli është mbështet fuqishëm bashkë me vëllain e tij Enver Dugollin që ishte në listë, domethënë për deputet. Tani megjithatë flasim për një proces tjetër që rodhi ndryshe pas edhe pse edhe tani është normale. Jo të gjithë i kanë në një opsion politik që ishin pjesë asaj. Por fjala është që ishte një proces shumë i gjatë i VV-s. Pra nuk ishte vetëm një luftë nga tetori 2019 deri sot. Por ishte një proces më i gjatë dhe ngritja ishte graduale. Ta ngritja ishte graduale, dhe më thonë, kjo shpërthim ndodhi tani, prasijet para prake që unë i njo, pa mos logaritur, pa mos kalkuluar krizën ekonomike e kështë më radhë, por atë që është më rëndësi fokusi i tyre ishte të politika e brendshme, jo të e jashme. Pra, kryesisht ata e detektuan këta, ata që e prek më shumë qytetarin. Dërsa, nëse flasim për partit tjera politika, ata më shumë mereshim që është një jashme të Kosovës, që është që është shumë rëndësishme, por ja që qytetari dëshiron të prek ata, që është ma fërti që e ndjen më shumë. Dakord, kam për me Skype-it, po e shohë edhe zotin Lepaja, përshëndetje zotin Lepaja, analistin e njohur nga Kosova, zotin Fadil Lepaja.
Zotë Lipaja, jemi të biseduar lidhur me atë se çfarë është duke ndodhur në Kosovë pra pas zgjedhjeve të 14 shkurtit. Pra, lajmi veç më dihej që do t'jetë fituës i zgjedhjeve Zoti Kurti, Albin Kurti, pra vetë vendosja, por nuk dihej se sa e madhe do t'jetë fitoria e ti, pra për momentin me këto votat të cilët janë të numruara, deri më tani pa votat e diasporës, i ka të siguruara 56 vende në kuvendin e Kosovës, së bashku me listën e zonjës Vjosa Osmani. Pra, ngritja, le të themi, historike e lëvizjes vetëvendosjes si kur më parë dhe një tronditje e rëndë historike do të toja sërish në lidhjen demokratike të Kosovës që fill pas zgjedhjeve e gjithë kryesia e LDK-s pranë krye me zotin Isa Mustafa dhan dorheqje. Si ju i shikoni këto lëvizje kështu të shpejta, e ishin të pritshme apo jo? Po këto zgjedhje ishin vërë pak të zgjedhjeve të kaluara, të themi ashtu. Nuk e befasuan asë është e pritshme fitoria, nuk është e qartë se sa do të jetë thellë kjo fitore e lëvizjes vetëvendosje. Mirë po, qysh para zgjedhjeve ndodhi ajo që shkoi shumë në favor lëvizjes vetëvendosje, kjo ishte që byrokracia dhe partitë e vjetra të cilat e kishin në kontrol gjithçka në këtë shtet provuan me blokuan fakt zotin Kurti me kandidue edhe e bën një gjë të tillë. Mirë po, elektorati këtë e lexoi si shqetësim dhe frikë të krimit, si shqetësim dhe frikë të korrupsionit dhe gjithë shkoje që identifikohi me një të kaluar që nuk ishte e pëlqyeshme për shumicën e qytetarëve të Kosovës. Kështu që në një farforme u ndan taborrët ende pa filluar zgjedhjet dhe fushata gati që nuk ishte e tillë se zoti Kurti asgjë bërin do një fushatë, lëvizja vetëvendosje në fakt nuk shkonte në për televizionet që ishin identifikuar më herët si të korruptuara, apo si të varëra, them ashtu. A ishte veprim i drejtë ky i zotit Kurti, aq më tepër kur dihej se fitoria e tij është e pa kontestueshme? Unë mendoj që kjo ishte një taktikë shkëlqyre, zotit Kurti, sepse në fakt gjithçka pastaj në çdo studio debatuar vetëm për zotin Kurti dhe vetëm për lëvizjen vetëvendosje. Kjo ishte tema kryesore dhe të gjithë detyroheshin ta pranonin se fitoria e lëvizjes vetëvendosje është e paevitueshme, por fillonin pastaj prognozat dhe bastet, them ashtu, politike se sa do të të thënë fitore dhe kur do të jetë i dytë apo i tretë. Unë mendoj që kjo ishte një taktikë e mirë e zotit Kurti dhe në fund fundit e la të bëjnë çfarë të munden dhe në një farforme u demaskuan shumë keq para elektoratit partitë të cilat edhe psuan në këto zgjedhje. Kështu që mendoj që sa është rezultat, sa është fitore e lëvizjes vetëvendosje është edhe një rënje e madhe e lidhjes demokratike dhe partisë demokratike, po ashtu ka rënje edhe aleanca për armërinë e Kosovës dhe gjithë ajo që në një farforme së ndojë në Kosovë në një ditët e fundit. Zoti Lipaja, a ishte ky një, në fakt, dorheqja e kryesisë së LDK-s, sa është e shëndetshme për LDK-n dhe a është një shenjë optimizmi se pas një rënje të madhe mund të ketë një ngritje më pas, sepse LDK-ja me gjitha të është një vlerë historike dhe ka dëshmuar vetën në historinë e Kosovës, pra, që nga formimi i saj dhe derim sot. Po, lëvizja dhe vendosje, në fakt, lidha demokratike e Kosovës në këtë rast humbi shumë poena politik me dalje nga koalicionit që kishte me lëvizjen dhe vendosje në zgjedhjet e kaluara, do më thonë dalje nga qeveria Kurti dhe në një farforme në nështrimi i ndaj presioneve të zotit Thaci, i cili bashkë me ambasadorin Grenell po e bënin në Kosovë dhe po e impononin një farë marveshje të paqartë dhe që i shqetson të shumë kënë në Kosovë, aso kohë dhe
doli që kishte pas përpjekje që ajo të përfshinte edhe diçka më tepër se sa qytetarët e Kosovës ishin të gatshëm të pranojnë. Por ajo që unë mendoj edhe agrushtin e fundit dhe shtyrin e fundit është rënja e Zotit Trump në Washington dhe bashkë me të edhe gjithë ata që jo vetëm në Kosovë, por në për shumë vendet të botës në një farforme u rreshtua në një armat për e cilan fund fundit në çmendurin e vetë edhe Kongresin Amerikan e sulmoj në një farforme. Konceptet e Zotit Trump ishtë të njohura dhe ato jep një shpresë në Balkan, sidomos serbëve dhe rusëve, që do të kenë përfitime nga bisedimet me Kosovën. Edhe kjo ishte të gjithmonë pjesën më të madhe të politikës në Kosovë. Madje edhe ato parti që për shkak të Partia Demokratike e Kosovës, e cila psoi një çarje të madhe aso kohë, e cila edhe pse nuk shihej në sipërfaqe funksiononte në terren jashtëzakonisht shumë. Ndërkohë që lidhja demokratike me nënflamurin asaj se me çdo kusht jemi me Amerikën, në një moment harroj se me çdo të Amerika është shumë më shumë se vetë presidenti i saj në një moment, dhe lëvizja vetë vendosi si e u rështu më tepër pas parimeve të Amerikës edhe pas popullit, them ashtu, Amerikanit, cili ja dha përgjigjen edhe projekteve të Zotit Trump në përmasa globale. Kështu që të mendoj që këtu lidhja demokratike e humbi terenin dhe pastaj gjithçka ishte me rënje të lirë të themi ashtu, sepse ajo në Kosovë kretë kjo duke si në nështrim dhe Zotit Thaçi, cili duhet pranuar që me lojën e vetë rrëth kufin me kështë e humbur shumë popularitet në Kosovë. Shto kësaj që shkuarin e Zotit Thaçi në Hagë tash, kjo e ban edhe ma komplete fotografinë asoj që parë kanë dukuar në rënjen jo vetëm të LDK-s, por edhe të pjesërisht të PDK-s. Dakord. Do doja tani të flasim rreth asaj se apo formohet një elektorat i ri në Kosovë me bindje të reja, pra që nuk i intereson e kaluara, nuk i intereson kush ka qenë Ibrahim Rugova, kush çfarë ka ndodhur në 81-shin, UÇK-ja etj. Apo është thjesht një elektorat që është ndëshkues ndaj partive të tjera dhe ja dha votën Albin Kurtit. Pra, a ka gjasa që të formohet një trup i ri elektoral që do tjetë stabil, apo është diçka momentale që mund të dhe mos të përsëritet, ndoshta nëse partitë tjera ndrojnë mënyrën e politikë bërje, sigurisht. Nëse kemi ndjekë në vazhdimësi politikat në Kosovë, sidomos rezistencën opozitare të Albin Kurtit, ne kemi vrejtë se me gjithate a i ka qenë mishërusi i një rezistence, një opozitarizmi konsekuent kundër qeverisë, kundër politikave qeveritare, dhe por me kalimin e kohës ne vrejmë se kjo tipologi e këti elektorati ka fillue me ju bashkangjit edhe një elektorat tjetër i cili ka heq, si temi, ka heq dorë, apo nuk është e gushëm lojal ndaj liderve tyre, ndaj partive tyre të vjetra, tradicionale, si shënë për shëmën LDK-ja, sidomos LDK-ja dhe PDK-ja dhe këto parti tjera. Pra, kemi një konglomerat dhe të shaun, pra, me kalimin e kohës, varsisht si është zhvillu situata në teren, edhe elektorati ka psu një farë transformimi, sepse në aspektin sociologik edhe ashtu edhe ndodhë. Ta një këtë varët prej ati që e fermenton këtë paknasi dhe këtë elektorat. Kjo është e para, e dyta, ajo që do duhet të themë, sepse kove të fundit flitet shumë për Albin Kurtin. Në fakt, Albin Kurtin nuk o të një fenomen, Albin Kurti është që 20 vjetë e sa, dhe plët janë të prirur të pysin cilat janë idet e ti të reja, qka është risia. Unë mendoj se vetë Albini është risi në skenën politike. Pra dhe
Këtu qëndron ndoshta ajo, si themi, e veçanta e politikës që ai ka ndjek, sepse ai nuk ka synu me çdo kush pushtetit. Pra, partitë opozitare të cilat në çdo cikël zgjedhor futen në sjetullat e partive tjera, ato e humbin, mendoj unë, e humbin fuqinë e ndikimit dhe mobilizimit politik, por Albin Kurti ka ndjek një rrugë këtë tjetër. Pra, dhe në momente kur ka pas oferta, apo ka pas mundësi të bëhet pjesë e qeverive, ai ka si themi, ka heq dorë dhe me këtë tregojmë se ai nuk është vetëm paknësia, këtë dua të them, teza ime është nuk është vetëm paknësia e njerëzve që e ka sjell tani në pushtet, por është edhe një strategji e tij elektorale dhe politike, sepse ta mbajsh një mas të madhe të njerëzve të cilët nuk janë në pushtet. Ne e dimë shumë mirë se cilat janë favoret e pushtetit. Por ai ka arritur ta mbajë një mas të madhe që nuk është pushtet dhe unë mendoj se këtu shoh një pozitiv, një dziz shprese, sepse kemi të bëjmë me një pjesë tash po del mbi 50% faktikisht e asaj popullate e cila si themi është testuar edhe në ditë vështira, edhe kur sa është pushtet. Prandaj ndoshta krahas kësaj po vjen edhe ai edukimi mirëfillt, edhe kultura e mirëfillt politike e njerëzve të cilët patjetër duhet të kalojnë prej një faze në fazën tjetër. Pra, kjo është e para dhe e dyta që duhet ta përmbylli. Këte ka ekzistu një bindje dhe ende ekzistu, si dhe mos Shqipëri, për shumë, unë e kom dëgju Sali Berishën, du thonë, Edi Rama nuk rëzohet, të duhet me nëzirë jashtë zhak për zyre, se nuk rëzohet kjo me votë. Albin Kurti dëshmoj se ja, edhe votat e njëzve vlenë, pra, këtë varët prej aksionit politik dhe asaj që është doktrinë dhe diskus publik edhe politikë. Sigurisht që vota e madhe që ju dha kësaj radhe vetëvendosjes dhe zotit Kurti, sidomos, është një vot që ka një porosi jashtëzakonisht madhe, pra populli dha një porosi. Ne e krym ato që ju kërkuat, erdhëm dhe votuam, dhe tani është radha juaj. Pra, sa është përgjegjësia e zotit Kurti dhe sa mund t'i del ballë kësaj përgjegjësie të cilën e ka marrë, sepse populli di dhe të ndëshkojnë në situatet të caktuara. Tani vetëm një situatë tre. Sa mund të dëmtojnë, për shembull, zotin Kurti, nëse ai nuk mund t'i përmbush ato pritshmëritë e popullit, sepse populli kërkon ndryshimin. Gjithmonë ne edhe tani po dëgjojmë, do të thënë, janë dy anë, ona e mirë dhe ona e keqe, kur ti e ke komplet pushtetin, ose e ke shumicën parlamentare, si kur tani që po pretendohet të afrohet të 60, për shembull. Dhe kjo është ona e mirë dhe është ona e keqe. Është, nëse din ta përdorësh për të mirë, është shkëlqyeshëm, mrekulli. Por ka dhe raste që ne kemi pasur në rajon edhe këtu te ne, një parti për shembull, fillon në despotizim të politikës, jo në instrumentalizim për interesa. Dhe unë pres që Albin Kurti të dëshmohet, se deri tani nuk ka arritë të dëshmohet. Ai ishte në bashkëqeverisje 57 ditë me lidhjen demokratike dhe përfundoi ashtu siç përfundoi. Dhe tani nuk ka më adute, nuk ka më adute, më thon nuk më la ky, nuk më la ai. Pra Albin Kurti duhet të lihet 4 vjet të udhëhiqet bashkë me njerëzit që bashkë qeverisje faktikisht me Vjosin, edhe me ndonjë faktor politik prej minoriteteve, ashtu siç po flitet jo shumicë. Pra fjalën e kam që Albin Kurti ka shans tani me këtë shumicë parlamentare ta dëshmon ato që e ka propagu tash e 20 vjetë. Pra. Edhe është mirë, pra, edhe opozita e tanishme që do të vjenë, që do të faktorizohet parlament, po shofë se ka tregu edhe një pjekuri. Pra, ka ndodhë për hertë parë, ndoshta në rajon që del shefi opozitës kryesore dhe jauron fitore. Ndodhi edhe në zgjedhjet e kaluara, zoti Kadri Veseli doli dhe uroi fitoren, në ta që do jetë në opozit. Zoti Veseli, keni diçka të shumë? Jo, mendoj se çështja e krimit të një elektoratit të ri, që ju paraprakisht e përmendët, është një bazë mirë për të bërë një analizë, dhe thënë pak më të detajuar. Unë mendoj se ka elemente për një sigurisht ka, mirë po jo të marrim me aq pompozitet, për shkak se
ky numër, dhe me thonë, rreth 380,000 vota, pa diasporën, dhe me thonë, është pak një numër, si theme, një ngritje shumë radikale, vetëm për një periud të shkurtër kohore, por elektorati stabil, që e mbështet VV-n, pra prej 1.204.000 vota, sa kishte 2019-ën, në tetor, dhe tjere 185.000 ishin pra morja Albin Kurti në atë list, pra minus rreth 20.000 vota nga totali i VV-s, dhe në këta janë ndjekësit e ti real, dhe tani kemi një ngritje dhe me thonë bje 100%, dhe këtu është aman dhe me thonë një loj, është bërë një loj simbioze, një loj shkrirë dhe me thonë shumë fraksioneve politike dhe shumë individve të cilët e kryuan atë për shumë arsijet e njora që para prakisht i përmendën bashkëbiseduesit, por akoma është herët që ne të konstatojmë se është kryuar, dhe me thonë, kjo elektorat i VV-s, me që askush nga ne nuk mund të parashikoj veprimin e nesëm për shemëll të zonjës Osmani. Ja, për shemëll, kjo është lëkundje që ndodhë në LDK, a ka indikacione që të kthehet zonja Vjosa në LDK, ose a ka indikacione që mund këtë një plasaritje mbrenda kushtimisht VV-s, me që tani kjo është një lëp konglomerat pak sa mi çuditshëm dhe me thonë, duke filluar prej të Vjosa, deri të zonja Gërval, dhe kështë mëra që nuk dim se çfarë mund ndodhë nesër. Dhe me thonë, ne duhet i shohim muajt në vazhdim, me që duhet formohet qeveria. Pase kemi pragun e rëndësishëm të kalohet të presidenti me 80 votët, shohim se si mund të bëj VV-ja, pra me 57, por nësi imrin edhe 60 me diasporën, pas taj 10 për pakicat më të vogla, 10 nësi imrin sërbët si ashtu 10 që në garantuar, dhe me thonë, askush nuk mund të parashikoj, pra është herët. Dhe me thonë, duhet të paktën, dhe me thonë, të kalohet një periud kohore, të shohim se ku është ki elektorat, respektivisht, reflektimin në lokalet e arshme. Për shemot, 5 komuna janë me shumic absolute mbi 60% që ka fituar pasre vetën VV-ja. 68%? Po, ose në pjesën më të madhe, jashtë 5 komunave, kryesisht VV-ja u dheheq bindshëm, pra me mbi 20%. Përvesh Maleshev, dalimi ka qenë 1%, më thonë, kryesisht ka u dheheq. Dhe ajo do tjetë një, si them, një lloj testi i dytë i VV-s, dhe atë ne prafërsisht mund ta dim se një prerje mund të abim cili është një elektorat që është kryuar dhe me thonë viteve të fundit që është pro Albinit, pro VV-s dhe me plot të drejt ne mund të konstatojmë se aje mbajti këta elektorat. Është vështir aktivistin e partijës ose si them simpatizantin e partijës të mbajsh dikon 15 vjet të të ndjek pa pasur as një indikacion saj mund vinë pushtet dhe mund t'i kthehet ndë një beneficion. Dhe aje e ka kryuar të loj ideologi politike që realisht është e veçantë të paktën në hapësirat shqiptare. Do të jemi sinqertë, në thonë, do të apranojmë dhe me thonë këta, në shojnë që farë ndodhë në Maqedoni dhe me thonë. Kemi një përplasje qudishme, dhe me thonë. Prej të votu si thishtë, dheri të alamet intelektuale që përplasen herë andej dhe herë këndej, pa asë një gram. Po, me gjitha të, Zoti Kurti e thotë vetë që kush donë të pasurohet le duhet biznismen, kurse në politik. Po, Zoti Lepaja. Kolegë mikën të më eminin dhe kolegën tjetër që janë njështë mirë shkëtëshyshën të gjendjes në Kosovë dhe të shumë. Karakteristike e këtyre zgjedhjeve ishte se Partia Demokratike mbeti pa kokë, para zgjedhjeve, ndërsa Lidha Demokratike mbeti pa flamur. Vjosa Osmani me largimin nga Lidha Demokratike mori me vete flamur në rrugovizmit. Dhe kishim para zgjedhjeve, kishim një përkullje të përbashkët të zonjës Osmani dhe Zotit Kurti para varrit të Zotit Rugova në Prishtinë, që unë mendoj që kjo formë ishte ajo që ishkaktoj pashtu dëmë shumë të madhë Lidhjet Demokratike në zgjedhje dhe mori një pjesë të elektoratit të kësaj partije që ishte zhgënyrë shumë me ato që i thashe edhe më herët. Pra, përndryshe, në Kosovë nuk ka eufori, revolucionet për cilën me eufori, ndërsa në Kosovë nuk ka eufori, si kur të gjithë janë lehtësuar nga një barë e madhe që kanë hequr nga shpina,
dhe sikur u duket njerëzve se që në këtë borë që ka ra këtu e kanë hapur një rrugë, do me thani kanë hapë të rrugë për qarkullim. Dhe unë mendoj që kjo është pashtu një zgjedhje e shkëlqyer e tandemit të Kurti Osmani, sepse nuk po lejojnë që t'ju imponohet, ju imponohet prioritetet, do të thosh as nga jashtë, as nga mbranda, por po shkojnë me prioritetet e tyre që i kanë përmendur më herët. Edhe pse kemi gjysh tani deklaratat e administratës amerikane për shembull se do të përkrahet qeveria e re dhe do të trimërohet, inkurajohet ajo për bisedime me Serbinë, ndërkohë që po ashtu nga Bashkimi Evropian kemi të njëjtat pak a shumë presione. Por zoti Kurti e ka marrë të them ashtu me sportivitet këtë çështje, duke thënë se kemi shumë probleme të mbrëmshme të cilat duhet t'i adresojmë fillimisht dhe pastaj të merremi edhe me dialogun për të cilin ai thotë se në prioritetet e qytetarëve në të gjitha anketat që janë bërë, dialogu është i 6-ti apo i 7-ti në radhë dhe nuk është se është prioritet për të cilin qytetarët janë angazhuar fort. Përshtu që unë mendoj që kanë shuar topin në tokë, po pritën rezultatet përfundimtare dhe të të nëmlimeve tjera që dhe të bëhen ato nga të diasporës dhe ato me kusht. Dhe unë mendoj që kjo ka gjasë që ta ngrisë edhe pak rezultatin e fitores, të mashtu fitoren e zotit Kurti, ndoshta... Sa mund të arri numri i deputetve, zotit Lepaja, sa mund të arri për afërsisht numri i deputetve në total, në basë numrimit të votave të diasporës? A mund të mbrij 61-in? Në këtë kampës të qovë të temi një ngritje, pritet një ngritje e numrit të deputetëve të lëvizjeve të vendosje, dhe unë mendoj që koalicionin nuk do të jetë i vështirë. Nuk do të prognozoja këtë, sepse nuk do të bëja pastë, si kur që bënë disa politikan me zgjedhjet në Amerikë, pastaj, sidomos në Shqipëri, në Serbi dhe në Kosovë, të gjithë unë bastë në zotin Trump dhe Hupen. Unë nuk do të thia në ndonjë matematik në këtë ratë. Dakord, por për formimin e një shumice parlamentare me 61 vota, nëse i merë nga totali i votave të cilët janë akoma panumruar nga diaspora, nga votat me kusht dhe ato të personave me aftësi të kufizuara, mendoj që nuk do të kishte qenë problem më pas edhe koalicionimi me ndonjë parti politike me cilën është edhe kjo një nga dilemat e cila shtrohet. Problem tashme, unë mendoj që të gjithë do t'jenë konstruktiv, edhe pse paralajmërojnë taktikat të ndryshme si opozitë, sepse nëse do të detyronin sërish Kosovën të shkojnë në zgjedhje, këta debakli do t'ishte i pamatshëm për këto parti, sidomos për lidhjen demokratike, por edhe për parti tjera, e ndoshta ndonjë edhe nuk do t'a kalon të prapë. Kështu që unë mendoj që do të bashkëpunojnë me lëvizjen vetëvendosje, sepse është pranuar, jo vetëm në Kosovë, po edhe nga faktore ndërkombëtare është pranuar si punë e kryer kjo çështje, dhe unë mendoj se të gjithë po bëjnë matje se si të qasen një qeverie në Kosovë, cila është e dinitetshme, dhe cila për herë të parë pas luftës në një parë të themi ashtu elektorati shumit se e banviti flamurin shqiptar me një farkenarie që nuk është parë këtu deri me sot disi shqiptaria ishte në një opozit të që ditëshme madje si kur partit kërësore kështë një tërprim nga identiteti. Përshtu që unë mendoj që këtë edhe kërështë një edhe në që përcoj zotin Kurti, ajo qasja ti dinitor dhe vetë respektimi ti, respektin dhe i vetë vetës, respektin dhe i elektoratit, respektin dhe i vendit, dhe unë mendoj që këtë aji po vazhdojnë të bëj, unë mendoj që do të detyruan të pranohet të ndërzik të redhe në qeverisën e Kosovës. Zotit Lepaja, profesori Seni e përmendi këtu një tezë shumë interesante që në basë këtyre turbulencave në LDK që ndodhen dhe pas shkarkimit të kryesisë LDK-së,
Por duke marrë parasysh edhe një prononcim të zonjës Vjosa Osmani që ka thonë se mund të kthehet sërish në LDK vetëm nëse nuk është ajo kryesi aktuale, së bashku edhe me Agim Veliun. A mendoni ju se mund të ketë një lëvizje në drejtim të kthimit të zonjës Osmani ta kryeson LDK apo ndonjë lëvizje tjetër? Edhe në poshatë kam folur këtë në fakt në debatët që janë zhvilluar të ne, se unë mendoj që zonja Osmani nuk ka arsye të kthehet në LDK, por zonja Osmani mund tjetë kandidate për bashkët, për presidente në këtë rast, i levizit vetë vendosje dhe ta ketë dhe përkrojnë e gjithë deputetve të Lidhës Demokratike të Kosovës dhe kështu në një farforme të trasohet të është një rrugë për një koalicion qoftë formal, qoftë jo do të thotë vetëm si një përkrohje e LDK-s ndaj qeverisë re. Të shohim si do të rrjedhin gjërat, por unë mendoj që flamurit që e përmenda më herët, të cilin ja mori zonja Osmani LDK-s dhe në fakt në LDK rrugëvistët kanë vetur një pakicë në kuptimin se kishin dominuar lider lokal të cilët ishin shumë të nështruar ndaj Zotit Thaçi dhe asaj që në kuptoj me sintomë në shtetit të kapur në Kosovë. Kështu që kjo mund të shërbej dhe si rinxhallje rrugëvizmit mbrana vetë LDK-s dhe si diçka e tillë nuk mund të përjashtohet ajo që e ka përmend zotriju në studio. Por që edhe Zotja Bozje kështë e përmendë si mundësi këtu në Kosovë. Zotja Bozje, deputet i ri i levizit vetë vendosin këtë rast. Zotja Zemi, ashtu si qëta edhe Zotja Lefaja, pra mund të ketë një bashkëpunim tash po hapen, si të them, një loj kapigjiku për të bashkëpunuar me Lidhjen Demokratike të Kosovës, sidomos në drejtim të problemit para, po për zgjedhjeve presidentit. Si? Kjo gjithse si varet nga vendimet që të kumbar në Lidhja Demokratike e Kosovës, gjithse si. Për këtë qërti do të vendos vetë Lidhja Demokratika, do të ketë fuqi që ta rikthej flamurit, them ashtu, dhe ta pranoj gabimin me zonjën Osmani, apo jo, kjo varet vërtet prej vetë LDK-s, dhe kjo varet prej asaj se a do të hy në koalicion në rime vetë vendosin, apo do të gëlltitet nga Partia Demokratike, apo do të shuhet fare. Kjo është çështje që do të varet nga vendimi i vetë Lidhjes Demokratike të Kosovës. Tezë interesante, zotë jashtë. Po, këtu, po, ashtu është vërtet. Po ndodhin tani shpejt e shpejt disa procese paralele, për arsye se tani kryetema është zgjedhje dhe formimi institucioneve, qeverisë dhe kuvendit. Në anën tjetër kemi edhe këtë procesin e reformimit ende të pafilluar, ndonë se me vetë dorëheqjen e kryetarit të LDK-s dhe të kryesisë. Po sa mund të jep kjo një lëvizje, një shtysë drejt normalizimit të situatës në drejtim të krimit të institucioneve, sigurisht. Kjo është një parakusht, sigurisht një parakusht pozitiv për krimin e një ambientit të mirë politik. Ndonëse, unë nuk jam i prirur të shofë se LDK-ja shpejt shërohat nga ajo që e tha miku im Fadili, nëse dëgjova në fond bile e thani diçka që është e vërtet, ishala së ndodhë, pra janë dy, është e reformimi ose pësuarje komplete. Pra, edhe pse tema është bisiguri, por për e thamë vetëm këte, të LDK-ja ka ndodhë një proces shumë interesant. Në vend se në LDK-t ndodhë të një vetëdisim tashë dy vjetë, maj malë duke ju bashkan gjitur asaj flamurit të Vjosa Osmani të rrugovizmit, aty, edhepse kam në ndërheqe, kjo kryesia, unë me ndoj kështu, Fadili, me siguri, do të ma vërtetonë, apo do të me demantonë, është edhe një gjenerat tjetër e politikanve, të cilët kanë qenë shumë lojal ndaj Isa Mustafës, edhe prej atyri dikush ka me qenë kryetarë, edhe unë nuk besoj që ata bashkra hapër kanë me prit Vjosën. Po, dakord, edhe zonja Osmani deri sa ka qenë në LDK, unë me sa e di, me sa i kom djekë proceset, ajo ka qenë një nga shtyset
të themi për të kandidu, zoti Mustafa, herën e fundit që u zgjodh si kryetari i partisë? Maspari, unë mendoj se maspari nuk kemi me pa në Kosovë atë stilin e pazareve si që kanë qenë deri më tani, për arsye se pazaret politike bëhen varësisht nga ajo se çfarë fuqie politike ka ai që e bën pushtetin. Do të thënë tani ne po shohim se te Albin Kurti dhe Vjosa Osmani ka një komoditet për të formuar një shumicë parlamentare bukur stabile, madje edhe nëse shtojmë edhe atë pjesën e pa komuniteti jo pa kitë, që them një... Komuniteti jo shumit, po, lista minoritetet. Po, pra të më thonë, ata mund të shkojnë dhe në bibë 60%. Pra, mundësia, apo shansa për të kushzime dhe pazare nën tavolinë, mbi tavolinë, mendoj se aty kanë përfundu. Tani, banë politika parimore, unë mendoj, nëse LDK-ja shkon, si pas këti diskursi, si pësa i logike tani, që ka fillu me dërheqen e kryesis, mendoj se ata nëse ndodhë, nëse i ikin asaj që ka e tha Fadili, ata dëduhi pra kras reformimit brendshëm, dëduhi të testohen edhe në shkall të përgjësis ndaj formimit qeveris, pra shumisës parlamentare, gjithësisht të zgjedhjes e presidentit. Se tani këtu është ajo, mendoj, dhe fundja në kuvendin e Kosovës duhet të rinë si pas procedurave të 10 deputet, po 2 tretat, se votimi pas të jo është si shkandodhë dheri me tani. Po vetëm prania e të 10 deputet. Pra unë mendoj se mësia për të bë pazare, si shkanë qenë dheri tani, unë s'po përmeni politikan për hirtë etikës, po Edirne dhe Fadili, ata gjatë gjithë kohës kanë thënë ne nuk bashkëmënoj me Kurtin, me atë, me këtë, dhe tash unë e ledzoj dje dhe par dje, ne nuk kemi vijat kuqe, ne jemi të gatshëm, nuk po du mi përmen, sepse i din opinionë publik. E tani kjo nuk është, mendojun, nuk ndodhë, pra kjo është me një aspekt dhe pozitive për shëndetin. Po, me gjitha to, zëtë Jazemi, nuk do të thotë oponenca politike, nuk do të thotë edhe armici politike. Ato si subjekte duhet gjithësësi të bashkëpunojnë për hirë të zhvillimit të Kosovës, sepse e presin proceset të vështira. Jo, se ka ndodhe kundër ta në Kosovë, ndodhe dhe tjetër konë, po edhe atje ka ndodhe, në pasi është tema. Atje ka ndodhe, për shembull, deri dje kanë qenë shumë të armisuar, të zëmë, i din, rrethonat, në i din, deri dje janë akuzu, edhe për një moment, kanë përfundu zgjedhje dje, për shembull. Sot, mëngjes, komplet janë harru ato, edhe kanë bo koalicion, dhe më thonë, shifë e saj, nuk është një koalicion, një bashkëqeverisje parimore, po është koalicion interesi. Interesa është ma dje shumë ordinere, sepse politika është me interese. Dhe këtu e shofë se, edhe këtë duhet të themi, ndoshta më staharojmë, ndoshta në Kosovë po fillon me u profilue, apo më kristalizue skena politike, sepse ne po e shofim se jashtë gares, apo jashtë dëringut politik, po bin gadal disa. Dhe unë shofë mbetje në skenë të tre partive kryesore, tre lojtarëve të fuqishëm. Dhe kjo ndështëta është pozitive për shkak të bashkëpunimit edhe të aspektin e profilimit ideologjik, edhe pragmatik, edhe institucional, edhe politik. A besoni ju që Lëvizja Lidhja Demokratike e Kosovës do të mbjetoj kësaj turbulence, le themi dhe, apo ju përkujton do një situatë për shemë të ngjashme që ka ndodhë në Maqedonisht? Lidhja Demokratike e Kosovës, me gjithat e ka një elektorat të lidhër, si themi, doktrinar për një filozofi rrugoviane e cila fatkesisht është devalvu dhe o deplasuar nga pikrisht nga kryetari fundit. Unë mendoj se ajo parti mbjetor, me gjithat e sepse ajo elektorat është elektorat i cili është tradicionalisht i lidhur për vitet 90-a për idete pavarësisë Kosovës, pas taj për sfidat, pas luftës kër Rugova ishte në zenit, dhe tani, dhe unë mendoj se LDK-ja, ma dje, o jemi prirë të shëf një rilindje të ata, sepse unë mendoj se pikrisht Isa Mustafa dhe një gardë e politikanëve djetër, si shta Fadili,
ata kanë qenë që kanë majtë pengat parti politike, dhe me heqin e tyne mendoj se cilën ventilat që ata të reformohen dhe të shofin pak ma, ma asyshëm edhe mundësit për të bashkëpunim, sepse mos harroni se si përfundoi qeveria e kaluame. Po të ishte një gardë e re me pikpamje pak ma shumë reformatore dhe treja, me siguri ata do të te i kalonin atë ngërç, mirë po janë ndodhi, ajo shka ndodhi dhe bën koalicion me ata që thoshin ne vim, kemi vijet kuqe. Pra, oh, dakord, pra, po sa janë të vërtet edhe zërat që Zoti Kurti ka ndimuar edhe vet pak që rëzimit të qeveris para prakisht, sepse nuk ka qeni gatshëm të balafaqohet. Këtë varës si shifet gota. Administratën e Zoti Trump. Gjithsom, qa mendoni për ashtu, ta, është vërtet kjo si teza që ndronë? Unë mendoj se kanë diku disa faktorë, ta është një ka dhe teori konspirative që nuk jam i prirur t'i komentoj tani, por që në start, ishte një bashkëpunim problematik, ai o arrit koalicioni, por këto pak e kanë thonë njerëz, unë e kom shkru dikon duket, se mas pari ku ka gabulli dhe këja? Në regull, këtë, okej, okay. Si ndodhe dorheqja, shkakimi, aja kjo. Po le dhe këja po e qënë në qeveri bashkë njëriun që ka qenë kunder ati koalicioni, Agim Veliun. Dhe ti po pretë pastaj, si për shka po pretë? Që në start, tregon një shenjë të provokimit. Dhe pastaj ka ndodhe aja që ka ndodhe, dhe dikush thotë që kryeministri atëheshëm Kurti e ka shkaku këte sepse ka dashtë me shpërbë qeverin, për shkak të përgjithsive, rrët dialogut, ajo që ka ndodhë me Grenellin, me Trumpin, me këtë to, pra, kur ti mash t'i analizosh këtë to, dhe më thonë, mendoj se ka pasë faje të dyanshme, nuk mund me thonë, po s'ka qenë një bashkëpunim i sinqerë, këtë duhet të thëmë. Në të mund tjenë taktizimet të politikët, që thëtë të Kurtit, unë mendoj se refleksioni asa ishte kjo që është sot. Dhe fundja nuk ka, në thëmë, negative, në që në politik tihin të bënë këtë loj osilimeshmi, po unë doja të me thëmë të në lidhe me qështjen sa do të ketë kapacitete politike që Kurtit tani, apo ose VV-ja, të arriti konsolidoj sa ma shpet organet, dhe me thonë, shtetërore, duke filluar prej të konstitimi parlamentit, deri të qeveria dhe presidenti, dhe ndarje resorve që është shumë rëndësi. Tani, unë nuk kam dilem, saj tani, me thonë, ka një fuqi të jashtëzakonshme politike, numrat janë, me që në politik numrat janë atë që, apo, i reguajnë... Diktojnë situatën, pa. Diktojnë situatën, pa, sigurisht. Mi parlamenti është shumë i rëndësishëm tjetër se edhe parti tjera tani, opozitare, nuk e dim, a do t'jene opozitare, por që Zoti Lepaj e tha, i kushtoj shumë LDK-s pikrisht për të që flasin, dhe thonë, kjelloj tërheqi, apo kjelloj që tentoj të lë si peshko në zalë, dhe me thonë, Zotin Kurti, i kushtoj shumë, dhe tani partit tjera, si PDK ose edhe AK-ja, du t'kenë tani kujdese, si do s'ilën. Pra, kemi tani dy sfida që i dalin për para Zotit Kurti. Kjo e brendshme, që unë nuk dishe se do të rikomponoj tani këtë qështjen e brendshme, do të bëj si është më mirë, edhe menaxhimin të armën, atë që ka apo premtuar për 15 vite korupcioni, antikorupcioni e kështë më radhë. Ligji antimafia. Po, mirë po, politika e jashtme është një segment i veçantë dhe të gjitha deri tani të paktën ato që i kemi lexuar apo ndërmjet rreshtave të filozofia politike e Albinit është pak e paqartë. Domethënë ne tani me njëta të flasim për një bipolaritet apo politik botror, ai amerikano-rus respektivisht, tani kemi edhe elementin tjetër të Bashkimit Evropian ku ne me ose pa dashje jemi pjesë e kësaj. Dhe tani këtu është ajo si të themë lavirësia, po që shkon herë në BE, herë në SBA, dhe kjo paraqet një sfidë të jashtëzakonshme për Kurtin, duke e ditur se, do të thonë, asnjë gardh nuk mund të kapërcehet pa mos kaluar të paktën nga, do të thonë, administrata amerikane. Flasim, do të thonë, në rrafshin global. Për shembull, ne sot nuk e kemi vetëm krizën e Kosovës, po ne shohim këtu se neve na ngarkon më tepër. Për shembull, kemi rastin më të freskët, çfarë ndodhi në Nagorno-Karabakh, që është një konflikt i ngrirë që nga 91-shi, 2-shi, pra në Azerbejxhan. Dikur e mbështeste fuqimisht
Rusia Nagorno-Karabakun kundër Azerbejxhanit dhe sot domethënë e la që zhvillohet situata ashtu siç u zhvillua me një rikooperim me një si them rimarrveshje tre mes Turqisë dhe Rusisë. E tani ose çështja e Osetis Jugut, çështja e Abhazis, çështja e Krimesot, që është shumë e rëndësishme domethënë dhe ne duhet t'i bëjmë disa paralele. Me që me ose pa dashë që janë politika të mëdha që dikton një pazar të fuqishëm mes dy fuqive të mëdha botërore të paktën sot. Ani për çështjen e Ballkanit ku Rusia, domethënë, në asnjë milimetër nuk është tërhequr qetësisht nga ky rajon. Pos, domethënë, veprimit në atë kuptimin të fuqishëm amerikan, qoftë nga Bosnia, pjesërisht qoftë nga Kosova, tërësisht paktën në aspektin territorial, jo atë domethënë virtual, dhe sot domethënë ne kemi një situatë që Kurti, domethënë e ka një, si themë, një gështenjë të nxehtë në dorën e tij dhe tani do ta ketë shumë vështirë ta menaxhoj. Meqë me ose pa dashje diçka duhet gëlltitaj. Apo kompromis duhet bëhet. Ja, për shembull, ishte Zoti Kurti që viteve 2015 ju thonte partive politike, ju jeni jo legjitim se ka votuar më pak se 50% e popullit të Kosovës. Tani për shembull, prapë më pak se 50 ka votuar. E tani është legjitimaj. Çështjen e flamurit që u konsumua këtë me muaj në Kosovë gjatë debateve, çështja e simboleve kështu me radh, që ngadalë domethënë siç duket i tekaloi Zoti Kurti. Mi po, kjo e çështje së marrveshjes përfundimtare me Serbinë është një çështje pak më e madhe dhe unë mendoj se kjo do të jetë rëndesa më e madhe e qeverisë Kurti dhe vetë Kurtit, domethënë në periudhën që vjen dhe askush nga ne nuk mund të parashikoj. A do të evoluojë Zoti Kurti në pipamet e tij politike, a do të evoluojë politika amerikane ose ajo e BE-s? Pra, si pas jush, një ndër prioritetet e kësaj qeverie duhet të jetë sigurisht edhe dialogu me Serbinë. Një nga sfidat, që është imponuar. Po, pavarësisht nga ajo se si do të zhvillohen situata në teren në Kosovë, ne do duhet të themi edhe mendimet tona, për arsye se fundja sigurisht nuk ja vlen me shpejtë mendim publik, por unë personalisht mendoj se çështja e temës së Serbisë është imponu shumë gabimisht Kosovë, jo tash po prej 2009-ës. Atëherë kur GND-ja në 2008-ën është pat pavarësia e Kosovës dhe GND-ja gjykatën ndërkombëtare e drejtësisë e ka konstatuar rregullshmërinë, legitimitetin e shpallës së pavarësisë së Kosovës dhe udhëhecet e atëheshëm të Kosovës. Qytetërisht, unë ende nuk kam përgjigje, kam bisedu me kolegë, me politikan, ende nuk ma kanë dhënë përgjigjen, se si ka ndodhë që pas asaj të fillon një renegocim i statusit Kosovës me Serbinë. Kjo është diçka, nuk e di, do më thonë, unë po e shtoj si pyetje edhe si dilemë shumë madhe. Pra, unë mendoj se këtu e ka burimin kjo çështja e Serbia, dhe është kriju përshtypje e gabushme, se jo Brukseli, po ma e nësishëm se Brukseli, ta lëmë Washingtonit së shumë largë, është Beogradit. Sikur Kosova duhet të antarësohet në Beograd për të bo shtetë, po fundja e di çfarë diskursi ka, thojnë kështu, kushte, nëse dënë kjo Serbia me u afru me BE-n, ne do të bëjmë këto, po Serbia hecë është të interesu BE-ja, sepse Serbia e ka lindjen, e ka Rusin, e ka Kinën, tash me vaksina posive, të i prodhanë me licencë tyne. Atër, qëfar duhet të bëhet? Qëfar levizje duhet të bëhet? Tash ti, qëfar levizje? Sepse në këtë rast ne po e shëkojmë pasojat të cilat po i ndodhin në njohje të shtetit Kosovës nëpër institucione, organizatat e ndryshme. Deshta me spjegu pasojat e një diskursit gabushëm publik që është imponu. Dhe ne që shkrujmë, edhe ne që mendojmë, diplomatet neve në ndjekim. Dhe ata e shofin, a, ka dalë se këta pas kanë me Serbinë. Serbia i ka bërqë Kosovës, të merem i veshë. Dhe, unë mendoj, këtu 100% pajtohen me Albin Kurtin, që thotë, ne do të bisedojmë me Serbinë, po jo me paracitë si dy shtetet të barabarta. Serbien problem të brendshëm Kosovës. Por ne do të bisedojmë mas pari me sërbet lokal, ta shofim se qëfar halë kanë ata. E jo me listën sërbe e cila është listë sërbe e
funksionon Kosovë, po është instalacion politik i Beogradit. Dhe ti faktikisht ti e ke vëshiqin aty. A do t'i arrisë, se këtu është dilema, do t'i arrisë, mendoj... qëfar mekanizmi do të përdori ajë që... Qëfar mekanizmi? Po. Unë mendoj se nuk është vetëm Albin Kurti këtu, po do të hapet kjo tim, të fillohet pe 2009 edhe të këndej, dhe të shifet pse ka të shumë i jepet prioritet Serbisë. Vërtetër nuk e kuptoj. Me Serbinë ne do të bisedojmë për çështje teknike. Teknikalitete. Janë 30 sahet, din Fadili, në shama mirë, mbi 30 marveshjet që nuk i ka zbatu Serbia, të lutëm, dhe ne flasim halab Serbia, thëti që Kosova do të hynë në Serbi, të antarsohet, dhe kjo diskusi gabushëm. Unë mendoj se fajet i kanë ata që kanë... Mirë, është trashegokje dhe me thamë nga... Unë mendoj se fajet i kanë edhe kolektiv minë Prishtinë, të që vazhdimisht i kanë mshu këti teli. Dhe kur erdi pasaj Albin Kurti në pushtet, ata e dishin pikën e dëpt. Dhe, sigur, one kur, ne kur kemi qenë fëmi, hajë që baba jam të kalzojnë në ty, të rejë ty, ata kërësishin me Grenelle, me Trumpin. Shka është e, më thonë. Dhe ta është ndryshon politika në shmin e barë. Po, zotile parë? Kjo që përmani profesori Mara, që është një loj krasimi me Karabahun, në fakt nuk është se nuk ka qenë opcion i cili është menduar nga strateget serbë. Armatosja e fuqishme e Serbisë që ka ndodhë e kishte këtë funksion. Në fakt, pikrish këtu edhe i bëhe vrejtja më madhe do të të thoa që përlojnë me zjarën që po e bënd të rrëth kufive, pisedimeve të fshehta për kufit. Dhe unë mendoj që skenari ka qenë paka shumë ingjashëm me atë të në Karabah, ku ushtria sërbe do të hynte në veri të Kosovës, ndoshta do të bëjë diçka me luginën e Preshevës, por është vështirë të besohet, dhe kjo pastaj do të krijonte një situatë e re për të cilin do të bisedohej. Mirë po kjo do të ishte mundshme vetëm në administratën Trump, e cila e favorizon të Rusinë dhe projektet ruse, pjesërisht edhe turke në rajon. Kështu që unë mendoj që kjo si ide ka rënë me ndërrimin administratës në Washington dhe zoti Kurti e ka parasysh këtë fakt dhe prandaj edhe nuk pëngutët se e tin që kërcënimet e Serbisë eventuale tani janë plëf i cilin nuk ka gjasat të ndodhë. Edhe zhurma që vjen e partikuluar, do të thosha, ose insistimi partikuluar që vjen ka BE-a është më te përse rezultati e heterogenitetit që është vetë këtë bashkim ku dëgjohen zëra të ndryshme dhe shpërfaqen interesat të ndryshme për mes politike soj të jashtë me unike kështu. Derisa Washingtoni flet vetëm me një zë dhe shumë qartë e ka bërë të ditur se në qëfar do dialogu e ka për një përfundim, do me thonë e ka njohen reciproke, bashkimi evropian ende, hezitan ende, do me thonë është në një situatë kur nuk ka ndo një qëndrim fiks për këtë qështje. Këtu që unë mendoj që Zoti Kurti po bënë mirë në këtë rast, që e ka ullë topin të themashtu në tokë, dhe po pret të shohë vërtet fuqinë dhe drejtimet e presioneve që do t'i bëhen, dhe pas taj të shohë fuqinë e vetë politike me i rezistua këtyne gjërave, apo me i përkrohë varsisht si pas kërkesave që do t'i bëhen. Kështu që unë pak ndoshta ajo sistimi më hershëm e lëtriut për reformat e nevojshme ndoshta të zotit Kurti në pikpamjen ose në qasjen dhe të disa gjërave, unë për mendoj që kje në fakt nuk ka se nuk është se është domosdoshme një gjë e tillë dhe unë mendoj që zotit Kurti po ashtu nuk është se është këtë si është i vetëm në këtë këtë tema ashtu fushot të fitores. Unë mendoj që ka edhe përkrojë ndërkomtare ndaj qeveri sëri edhe ndaj vetë personit të zotit Kurti dhe unë mendoj që përgjësishtë nëse arrinë të
mos e lejoj të skaloj diçka në Kosovë që nuk mund të përjashtohet, të thotë ka shumë forca që punojnë në drejtim. Atëherë unë mendoj që kjo strategji e zotit të Kurtit do të jetë po ashtu fitimprurëse. Zoti Lepaja, edhe një pyetje këtu, kur jemi tek ndërkombëtarët, sot kishte një vizit në selinë e vetëvendosjes, por edhe me ushtrusën e detyres presidentet Kosovës, zonja Vjosa Osmani, me ambasadorin Amerikanë, zotin Kosnët atje. Dhe përmes një shkrimi në Twitter u tha që ambasada Amerikane dhe Shëbat kërkojnë formimin sa më të shpejt të institucioneve të Kosovës dhe funksionimin e tyre. Me gjitha të, nuk është përmendur fare për dialogun apo për ndonjë biset që është diskutuar në këtë drejtim, po gjithsesi Bashkimi Europian thot se status quo-ja është e paqëndrueshme dhe qeveria e re e zotit Kurti sigurisht që duhet ta fusë edhe në mesin e prioriteteve dhe dialogun me Serbinë. Pra, a presim së shpejti formimin e qeverisë, konstituimin e kuvendit, formimin e qeverisë, presidentit, zgjedhjen e presidentit dhe sigurisht përveç reformave të brendshme të cilët i parashikon, të ketë një konstruktivitet edhe në kuptimin e politikave të jashtme. Duke shfrytëzuar fjalorin që e kanë përdorur para fushatës, zoti Kurti, do të thosha që sot zoti Kurti ka vizituar Amerika, jo Amelika. Se ishte një, si me humor, për krasit e zotit Trump dhe fushata për një përkrojë me zdo kusht edhe rështim me zdo kusht pas një qëfar do politike që vjen ka neve qëjtë Amelika me humor, ndërsa Kurti qënë të vetëm pro-Amerikan, jo pro-Amerikan. Pak me humor, po në të qëtëtorë të kishtë atë efektin edhe bënd të dalimin e do mëzdoshën mes politikave të shteteve të bashkuarët të Amerikës në dy administratat për të kaluarën dhe tani. Dhe unë mendoj që pikresht zoti e ambasadori ka dhenë përkrojen që e ka deklaruar edhe administrata amerikane atje dhe insistimin e qeveri, në formim sa më të shpejt të qeveri dhe në zgjedhje të presidentit nuk ka qenë drejtuar vetëm nga zoti Kurti, por ka qenë drejtuar edhe nga të tjerë që thirrën në Amerikën dhe ka thënë se ky është interesimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ju nuk do duhet të ishit destruktiv nëse mendoni që duhet ta keni mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe unë mendoj që ky është një hap shumë konstruktiv e qoftë për nga mesazhi që e dërgon qoftë edhe për nga mënyra se si u thanë gjërat. Pa, a mund të presim së shpejti formimin e qeverisë? Unë mendoj që vetë vendosja e vetëm së bashku me Vjosa Osmanin apo do të ketë nevojë edhe për mbështetje të ndonjë subjekti tjetër eventualisht dhe me cilën? Unë mendoj që lëvizja vetë vendosje edhe po të kalojat formalishtat 50 plus 1, dhe me thonë edhe po të ketë 61 deputet, me gjitha të duhet të përfshi edhe dika në qeverin e vetë, aqë më te për që të pas obligimeve që i ka, duhet të ketë edhe nga komunitetet dika. Por unë mendoj që nuk pres problemet të më dhonë në këtë drejtim, madje unë nuk presë që edhe kërstimet me blokimin e zgjedhjes presidentit të realizohen, sepse vërtet kë, si e thashe dhe më herët, votimi i qytetarëve ishte plebiscitar për ndryshime dhe qëfar do shkuarje e sërishme në zgjedhje do të ishte katastrofale për atë parti që e shkakton këtë shkuarje në këtë rast, ose LDK, ose PDK ka deklaruar që do tjetë konstruktive dhe do të ndihmoj ndërtimin e institucioneve dhe unë mendoj që nuk do të ketë pengesa të më dha në këtë drejtim dhe gjithë shka po shkon me një qetësi që mu po më pëlqen, them është. Dakord. Më tregoni edhe një pytje kam për ju, zoti Lepaja, si shikoni raportet e qeverisë Kurti 2 me shtetet qinje, pra me Shqiprin dhe me Macedoni?
Unë mendoj që Kosova është ajo politika e rëndësishme që shfrytëzohet nga ajo struktura e mërshme e krimit që dominon të Ballkanin edhe nga politika destruktive që dominon të Ballkanin. Qysh në qeverisjen Obama, në administratën Obama, kishim një hyrje në malit zi në NATO, kishim pashtu edhe përparimet e Macedonisë në këtë drejtim dhe gjithë kjo erdhe që rezultat të largimit të ndikimit rësë qohë nga malit zi, qohë nga Macedonia. Dhe kështu edhe me Kosovën përfundimisht, do më thonë, u kryuan në rrethona ku nuk mundet atë shumë të ndikohet, do më thonë, madje asë me inskenime që provoheshin më herët, qoftë me trenin e famshëm, qoftë me ardhjet e Zotit Gjurić apo provokime tjera të Serbisë, apo kur përmende edhe ajo rasti i Karabahut që ishte një kërcënim i hapur ndaj Kosovës. Këtu që unë e shoh që kanë ruar gjërat në të rajonin, nuk dhe më herët Zoti Kurti kishte përmendur se Shengeni i ashtu quajtur mini Shengen që në cilën Maqedonia, Shqipëria janë dy nga tre partnerët që e iniciuan këtë çështje. Kishte thënë se është pak e parakoshme, ndoshta kështu pikrisht këtu kishte pasur edhe atë qëllimin Zoti Kurti në këtë rast, dhe unë mendoj që ajo ka thënë se pa Kosovën nuk mund të bëhet asgjë në këtë drejtim. Maqedonia, derisa Shqipëria ishte e qartë në atë drejtim, Maqedonia kishte nga pak dualizëm për shkak të ndikimit edhe rrezikut rus, them ashtu, dhe rrezikut serb që e ndjen gjithmonë mbi shpatulla. Kështu që unë mendoj që kjo që ndodhi në Kosovë, do me thonë, është e pavarshme për marrëdhëniet në rajon. Mendoj që do të ketë ndikim edhe në Shqipëri edhe në Maqedoni në korrektimin e politikës së tyre, politikës shqiptare në këtë rast edhe në Maqedoni, vetë vendosja ka ambicje jo vetëm kosovare, kjo është e njohur publikisht, është një parti e cila ka në programe dhe ka qëllim përfundimtar bashkimin kombëtar, dhe në anën tjetër është një parti e cila ka pranuar realitetin, kuptimin që Kosova është një nga shtyllat e qenies shqiptare, një nga shtyllat më e fuqishme, do me thonë, dhe unë mendoj që kjo do të ketë pasoja të mira për shqiptarët në rajon, nëse partitë kryesore politike në Shqipëri dhe në Maqedoni, u flasë për partitë shqiptare, gjithmonë e kanë parasysh si faktor i cili mund të jetë shumë pozitiv në ato që i dëshirojmë gjithë, si civilizim, si identitet, si kom, i cili ndoshta nuk duhet të bëjmë kiametin për të prishim kufit, për të bashkuar dhënë shumë, por gjithse si kemi dëshira dhe ambicje që në Evropë të ndodhemi bashkë. Sigurisht. Dhe të funksionojmë si tërsi shpirtërore, edhe politike, edhe kulturore. Po, sigurisht. Zoti Lepaja, unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje që e patëm me ju për me Skype-in nga Kosova. Ju dëshiroj sukses edhe shëndet fillimisht. Shëndet edhe ju dhe bashkë edhe me gjithë mija të më studia. Miru pafshim. Atere, Zoti Azemi, përmendi përtej bashkëpunimit me Maqedoninë dhe me Shqipërinë që do duhet të jetë pak më i theksuar. Zoti Lepaja përmendi edhe shtrirjen e veprimit politik të vetëvendosjes në Maqedoni dhe në Shqipëri. Madje kjo është përmendur edhe nga shumë opinionist, themi edhe në Kosovë, që kanë thënë se shtrirja e veprimit politik të Albin Kurtit mund të shkojë më shpejt në Maqedoni se sa në Shqipëri. Falim se i themi historisë politike të shqiptarëve në ishë në Slavi, ne si referencë për shembol të ndikimeve politike bënda shqiptare, kemi pas për shembol dy ngjarjet më da, 65 dhe 81. Pra ato kam reflektu dhe kam importu entuziasm kombëtare politik. Pra ishin demonstratat e 68-es për flamur, dhe demonstratat e 81-es për Republikën e Kosovës. Unë mendoj se
tani rrethonat kanë ndryshu dhe ne jetojmë brenda një habitati apo një etnikumi me tre realitete politike, deshëm-zdeshëm. Pra, unë nuk i di planet si ka vetë vendosja, po unë të nga shprej mendimin tim. Pra, mendoj se fryma dhe entuziasmi apo frymëzimi i Albin Kurtit do t'i duhej çdo partije politike, ma dje edhe këto që jenë pushtet, pse ja për të reformohu edhe në Shqipëri edhe këtu, por mendoj se çdo ne nuk du të harrojmë që tani dalë nga dalë Shqipëria, Maqedonia po shkojnë duke u afru me bëhen, me natën, dhe tani po kemi një situatë kur po bëhen edhe hapje e kapitujve, parafrimi me bëhen e kështu me ratë. Pra, jënë dy shtetet të cilat po afrohen me integrimit euroatlantike dhe unë mendoj, kjo është mendimi im, që edhe Kosova të mendojnë ma tepër në politikat eurointegruese të përbashta në mënyrë që prasyse konsideroj që energjit politike dhe kombëtare tona dhe duhet të orientohen në krijimin e një dekalogu të përbashkët bashkëpunus në sferën e politikës jashtme, për shembull Shqipëri Kosovë, në sferën e tregtisë, të ekonomisë, të bujqësisë, të arsimit, të kulturës e kështu me radhë. Çka duhet të them me këtë? Duhet të them se modeli Albin Kurti tani, ne e shohim në Shqipëri, për shembull, ne e shohim se atje kemi një situatë pak a shumë hermafrodite. Herë është parti, herë është lëvizje. Dhe tani do të shohim se me 25 prill, kur i kanë zgjedhur, ata do të konkurojnë sigurisht si subjekt. Dhe unë e kam dëgjuar vetë Albin Kurtin, i cili ka thënë se ata janë një parti, një qendër vetë, ata sjellin vendime autonome. Tani, mendimi im është që në Maqedoni ka kapacitete të pashfizuara shoqëria shqiptare, e cila komod do të muaj të organizohej, po pa e kopjue vetë vendosin, pa e kopjue... Keni pasur edhe një shkrim, po, efekti po, që prodhon po, modelin Albin Kurti në sepse njerëzit po mendojnë se ta marojmë këto një Albin Kurti edhe zgjidhet problemi. Unë mendoj se gjeneza e problemeve, evolimi gjarjeve, politike, raportet tona shumë etnike me Maqedona, se të është një specifik tjetër, pa. Pa, nuk është këtu puna tani ta kapim apo ta shkapim shtetin. Unë mendoj se këtu muhabeti është të krijimi një dy opsioneve të shëndosha dhe të fuqishme politike, mendimi një moshë Maqedoni, cili po mungon, e kemi një opsion i cili është në i atabluar tani në pozit, në pushtet, dhe jemi në pritje të një opsioni alternativ. Normal se logjika e gjërave shkon andej që të ndodhte ajo që po ndodh, që ka ndodhur në Kosovë, që opozita ta ndron në pushtetin me politikat e veta, me aksionin... Me opozitarizëm, sigurisht. Me aksionin politik, me mobilizimin publik e popullore, kështu me radhë. Deri më tani nuk po ndodh kjo. Dhe unë jam skeptik që ky shtat politik opozitar mund të prodhoj një politik të vetë vendosis në të ardhmen, për arsye se ne kemi pas rast deri më tani. Vetë vendosja, dhe të themi mbrapa, vetë vendosja nuk do të ishte këtu, ku është, po të kishtë ndjek disa strategji apo disa taktikat gabushme, opozitare këtushme, për arsye se këtu në çdo zgjedhje, partitë opozitare bëjnë gara cilë me hynë pushtet. Lutem, qëfar opozitarizmi është ai? Pra, fjallin e kam që këtu do duhet të krijohet një disponim politik, gjithsesi, i cili do ta merrte si frymëzim, pse jo frymën e Albin Kurti, frymën e ndryshimit, dhe unë mendoj se kundër kësaj nuk është askush, dhe ta ndihmojnë të gjithë, por jo të merren modele të kopjohen dhe të...
të vendosëm sepse nuk është mekanike dhe gjithka që është lopjuar nuk është originale. Dhe unë mendoj se ka dhe probleme pasaj, nese të nuk i mendoj një, nese për shemë partia që është në pushtet në Prishtinë, duhet në shkuj marveshje bashkëpunimi me qeverinë Shkup. Ati këtu e ke partinë në pozitë, për shemë të tandëm. Dhe i lufton kunder marveshje. A disa gjëra që duhet të analizohen. Pa tjetër. Sigurisht që ka dilema në këtë drejtim, po, zoti, i se një dhe t'ja jape dhe juve fjallën, vetëm ta përfundoj me zotin Azemi, me që flasim gjithmonë do duhet, sigurisht që jemi lartë një realitetit të vërtet opozitarë në Macedoni, për fatë të keqë. Zoti Iseni urno, se kemi edhe shumë pak, 2-3 minuta deri në fund të emisionit. Këtu janë dalimet në ratë të parë nga jo se Albin Kurti, në me thënë, është unikat, është autentik, dhe koncepti i ti politik është original, për dalim, në me thënë, nga pjesa jonë këndej, ku dritë anit, pakten nga 2005-2006 këndej, kur lindën dhe ushuajtën shumë opcione politike partijake, të cilat në një farforme faktikisht ishin në loj degzim, jose loj fraksionës që dilnin dhe si të tila formonin parti politike dhe dhe tani vështirë që ndë njëra kam bjetuar, nga e para dhe rrit e fundit, kështu që nuk i njësën. Ne do të presim në muajt e arshëm, ja shëmën janë lokalet në Macedoni, në Veriut, në tëtor, dhe dëshojmë se si do të reflektoj kjolloj, dhe me thënë, kjolloj ndryshimi në Kosovë, po unë jam skeptik, dhe dalimit tjetër është në atë se këtu kemi një... Po s'duhet bërë opozitarizëm vetëm kur t'jemi në prakë të zjedhjeve? Jo, jo vetëm ajo, por dalim të koncepti politik, edhe filozofia politike. Për shemull, partia që është etabluar politikisht, dhe që është në pushtet, dhe që është si rjedhoj e luftës sarmatose në Macedoni, ajo ka një parim stabil dhe thot ne emi pas marveqësorit. Vind dhe shkon në opozit, qeveri dhe me thonë rri pasaj me disa dhe me thonë levizje që janë të natyrshme në rrugën politike. Në anën tjetër kemi lindjen dhe shkirë në partive tjera politike të cilat akoma nuk kanë ndërtuar një platform të kristal të. Dhe të regojnë qartë para votuosi se cili është opcioni i tyre, jashtë asaj që në të ras dhe me thonë e ka partia që është, dhe me thonë, në pushtet ose që është më e hershme, dhe me thonë, dhe kjo është problem serios. Dhe askush nga ne, në ciklet e kaluara, nuk e kishtë të qartë se qëfar ofronin parti tjera. Dhe akoma nuk është të qartë. Përveç asaj që Zoti Azemi tha, në gjdo cikl zgjedhor, respektivisht pas gjdo rezultati zgjedhor, pavarësisht nga numri i marë i votave, ato raditëshin pas dyreve qeveris të kush dhe futi pari. Në Kosovë, ja kemi një qasje shumë, dhe me thonë, korekte, ku me njëherë, 2-3 orë pas rezultatit, del Zoti Hoxhaj dhe thotë, ne do t'jemi në opozit. Pra, kjo është mesajji i populatës dhe ne e respektojmë atë. Dhe kjo, dhe me thonë, është seriozisht ajo që është ndërtuar në Kosovë, që në fillim e thashon, është një periude shkutër kohore, por ka shënuar një pikuri të mirë politike, edhe në elektorat, por edhe në klasën politike që sot të në përfaqësojnë Kosovën, pozit dhe opozit. Po edhe përfaqësimi i grave në listat e subjekte politike, sidomos të kvevendosja, që duhet të përmendet për të mirë, që për fatë të keqë në Macedoninë e Veriut nuk e kemi ato. Lë për të dëshiruar mjaft, sidomos lista është 50% e përfaqësuar femra dhe ashtu me dinjitet, dhe thoja dhe ishte për të marrë lakmi, sidomos në fushat, Zotit Kurti dhe Zotit Osmanit, të cilët në asë një moment nuk undan, po kanë bajtur një fushat së bashku, ma dje nuk e ka pasë edhe shokun e ti të ngusht, Glauk Konjufcen, afër vetës, aqë sa e ka pasur Vjosa Osmanin. Mirë, shohim si zhvillohen punët edhe në Kosovë edhe në Macedoni, unë ju falenderoj që ishit sonte dhe diskutuam për Kosovën, sepse është e rëndësishme, jo vetëm si Kosovë, sepse kemi lidhje farefisrore me të, por edhe si vend i cili duhet të jetë si shtyll e sigurisë apo sigurisë rajonit, së bashku me shtetet e tjera.
Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për momentin me të cilën na ndoqët ne shihemi bashkë në argumentin e radhës deri atëherë. Mirëmbrëmje.